Po lajmërohemi nga liçeni i Badovsit, ku tuku familja Gashi nga Lipjani ka dalë për ta kërkuar kryefamiliarin e tyre, i cili që nga e diela ka dalë nga shtëpia dhe që pra e soj dite, të njëjtit nuk kanë pasur ndonjë kontakt me të. Bëhet fjalë për Gafur Gashin, i cili në fakt ka dalë nga shtëpia të dielën dhe për më shumë detaje do na tregoj vet djali i tij Drilon Gashi, që ne kam të ftuar. Fillimisht faleminderit shumë për kohën që keni gjetur, na tregoni kur ka dal nga shtëpia ai në çfarë gjendje ka qenë dhe cili ka qenë pra kontakti i fundit juaj me të. Përshëndetje, faleminderit shumë për interesimin që keni shfaq. Prindi ka dal rreth orës 9:30 prej banesës, që është del zakonisht atë kohëror që del blen bukë ose diçka, kthehet mbrapa në shtëpi, han mëngjes, prap del me kohë disa shok që dalin zakonisht në atë orë. Kthehet prap në shtëpi, han bukë, diku del hiç, domun nuk ka pas diçka dyshime jashtë kësojna. Por unë ka ditë nuk kam qenë shpe kur ka ndodhë kjo, edhe gruja më ka njëftu që ka dolë, na kem vazhdu e kem kërku djelen në për Lipjan, ku kem po të arsyshme me kërku, deri kur e kem postu në portalet ndryshme të Lipjanit, na kanë informu diso që e kam po të liçeni Badovsit, që ka orë këtë, edhe jënë dyshime që ka zbrit në këtë vend ku jemi këtë, autobuse e ka lonë këtë, i ka thonë shoferit manal këtë, se i këm disa punë këtë, edhe unë nëllë prej dëmonë qëtunë në kemë morë dhe kemë kërku, për nuk kemë posë më informata kur gjeqë se ka shku. Po në tregë pak më shumë detaje, që është duket baba juaj, që ka posë vesh atë ditë? Baboj, dikon gjatësin e konë 1.90, 1.85, mështë e konë një kapil të kaftë në kukë, pantolla të zi, një setër zezë e ko vesh, ashtu ka dolë për shpisni, por patika të zeza, diçka tjetër tash nuk pedi a ka ndryshu, apo diçka, nëse të kem vazhdu, intenzivisht e kem kërku, edhe Ridvan Rike me ekipat e veta e kanë kërku sot, disa miq dashamir që e janë tund, kanë vazhdu e kanë kërku, do më promë gjatë gjithë natës, sot gjatë gjithë ditës kem vazhgu, par dje që ashtu, do më gjithë ditë jemi dollë, e ashtu dollë me dhe sonte që me këshirë mos pasim dikë në diçka. A kemi lajmëruar rastin e policisë dhe ju ka ndihmuar policia ose FSK në kërkime? Rasti është i lajmëruar polici, faleminderit shumë stacionit Lipjanit, i cili ka shpor shumë interesim, e jënë të vazhdu, nesër pritet me dalë ekipet që vëzhgujnë, do më në terenin njerë të kësur, pritet me bu, tani ujur, mos rastisht ka rrë dikë në liqi ose diçka nuk pedim diçka. Po në arsye diçka të veçantë që u largu nuk është që ka posë, nuk është që ka shfosë, diçka probleme mendore me thonë, probleme shëndetësore ka problem pak me zemër trëmbuz, ka për atë për dyshujmë që mësë rasisht ka orë dherit e ma e kiqa se su gjithë që sot ditë, bornat, pasushin, telefonat i kalonë në shpinë, nuk i ka morë me veti, asë një heqë i ka kretë atë, edhe që shtu, ma shumë... Ka vjeqarë është? është 76 vjeqari i bën këtë vetë. A ka ndodhë në herë maherët në intervalet gjata kohore, mos më këthy në shpilë se me dalë që pa para lejmërim? Jo, s'ka ndodhë kur, asë njerë. Na, jem të uqëdit se është halo kur, asë nuk e ka për men, asë nuk e ka për fulla, përdin që po du me shku diko nëse ose diçka. Po dyshimet jenë që këtë, diso informata i kemë posët që është po dhe në Gjilan, kemë vazhdu se të kemë shku në Gjilan, e kemë kërku krejt, nuk ka po sukses kur gjehesh. E prapë jem këthy që të se që të përna qënë shumica e dëmonë dëshmitarve, kalimtarve të rostit që kanë kalu kënej e kanë po në qitë pjesë dikën. Diku tjetër a është po përveç këtu? Po dyshohet tash dyshime ko të shumë ta, vedim po shumica jenë në këtë vend këtu, të liqeni Badovsit tjetër ku nuk ko. Në informate kemë që e kanë po dikush të rrethin me flamur të shku ka Ulpiona, anina, po së dhe kanë kërkune për Prishtinë. Unë e thëmë faleminderit shumë ekipe tri këtë cilë të kanë shpoq interesim, gjithve kush ka orë me në ndimu. Faleminderit shumë për kohën, shpresojmë që sa më shpejt të gjindet dhe ju të bashkoheni me të. Faleminderit shumë, shpresoj të ndihmoj qytetarët, inshallah e gjejmë dikun. Shëndoshe mirë. Faleminderit. Dhe pas këtij materiali do ta presim pas pak.